Përdore këtë rregull në jetë. Nëse nuk pajtohemi, nuk do të thotë se jemi armiq. Në këtë rast, ai status ka njerë buron edhe në kohra të ndryshme, ku ne si musliman, po edhe si shoqëri në tërësi, unë po tham, sunullah, ndonjëherë ne mumi mos mu pajtu për një çështje, dhe kjo nuk do të thotë me automatizëm që unë edhe të jemi armiq. Ndoshta edhe në aspektin e dunjajës, unë edhe ti mumi me pas një pikpamje të ndryshme, ose edhe në aspektet fetare, ku dihet sikurse sahabët ridwanullahi alejhim ejmain, të cilët kanë pas edhe pikpamje edhe në çështjet fetare, ndonjëherë mendim ndryshe. Sikurse rasti i sahabëve të cilët pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ju ka thonë mos e falni ikindin për postet e fisi Beni Qurayza, mirë po është interesant që një pjesë e sahabëve e kanë fal namazin ende pa arrit te fisi Beni Qurayza, ndërsa një pjesë tjetër e kanë realizuar porosin e Muhamedit alayhi salatu wasallam duke shku që me e falë namazin në fisin Beni Qurayza. Dhe kjo është për me pa divergjencën, dallimin, mirë po sahabët asnjëherë s'kan qenë armiq me njëri tjetrin. Edhe ne sot si shoqëri na vin shumë në kohë bashkohore ta kemi këtë parim. E cili është ai? Domethënë, unë edhe ti mos mu pajtu në shumë pika. Mirë po në pikat e trasha, po vjetë të trasha, jemi unë dhe ti një që më thonë, në një ombrell, sidomos në fetarët, në ombrellën e fjalës la ilaha illallah Muhammedur Rasulullah. Derisa jemi në këtë ombrell dhe të Ehlusunit dhe xhamatit, divergjencat dhe dallimet e mendimeve nuk do të thotë që unë edhe ti duhet të formë armiqësi. Sidomos tash në aspektin kombëtar, po dal, sidomos në shoqërinë tonë ku është e politizuar gjithçka, për fat keqin një pikpamje ndryshe ndaj një ideje shoqërore konsiderohet armiqësi kombëtare. Edhe formon ato hendeqe të cilët pastaj krijohet një armiqësi saqë ajo nuk mundet mu rehabilitu dhe mu shëru me vite sunullah. Edhe këta mendoj që ne si shoqëri duhet me pas këta. Unë me ti jemi bashkë këtu, mi po nuk do të thotë që pajtohemi në gjithçka. Dhe mi po kjo nuk na shin neve që unë edhe ti me pas armiqësi në atë çka nuk pajtohemi. Përkundrazi ne ulmi debatojmë, ku pajtohemi vazhdojmë, ku nuk pajtohemi debatojmë, mundohemi që ta arrijmë deri te e vërteta. Andaj kjo porosia imja apo ky mesazhimi është ne të vazhdojmë të mojmë lidhje komunikimin mes veti pa armiqësi, edhe pse nuk pajtohemi. Birëm njëra prej thënieve të mëhershme të parëve tonë është domon vazhdojmë aty ku pajtohemi edhe debatojmë ose nuk po them polemizojmë se polemika nuk sjell rezultat, po debatojmë derisa ta arrijmë deri te e vërteta. Andaj kjo në të jesë parim jetësor për secilin prej nesh. Edhe në familjen tonë, me familjet e tu, me bashkëshortën tonë, nuk do të thotë që 100% ti kimu pajtu me ta. Po nuk do të thotë mos pajtimi armiqësi, po do të thotë divergjencë dhe dallim i cili mund me vazhdu unë edhe ti me shoqën tonë, ti nuk pëlqen filani e meki ushqimi, familjeve ju pëlqen mënyra e ngjyrës së shtëpisë, së dhomës, ku diçka, renditja e atij banimit sallonit ku jetoni, po kjo nuk do të thotë që të shndrohet në armiqësi dhe domethënë të shndrohet në vllavrasje. Andaj kisha dashur prej këtuit nga kjo dritare ta dërgoj një mesazh, mundohuni të formoni ura e mos formoni mura. Gurzit të cilët i ke për me formu mur, shfrytëzoj dhe bëri për mi bë ur. Allah inshallah na bën të tillë ya rabbel alamin. Amin ya rabbel alamin. Amin.